Shëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK 4. Gjuha e shenjave është komunikim manual që përdoret zakonisht nga njerëzit që nuk dëgjojnë. Gjuha e shenjave nuk është universale, njerëzit që janë të shordhër nga vendet të ndryshme flasin gjuhë të ndryshme të shenjave. Gjestet ose simbolet në gjuhën e shenjave janë të organizuara në mënyrë gjuhësore dhe çdo gjest individual quhet shenjë. Dita e sotme shënon ditën ndërkombëtare të gjuhës së shenjave dhe në studio kemi Rukije Gashin, interpretuese e gjuhës së shenjave. Rukije, mirë se na erdhe. Mirë se u gjej. Është çdo shenjë është, do të thotë çdo gjest individual është shenjë? Është saktë kjo? Po. Ka dallime mes gjuhëve. Do të thotë disa gjuhë janë sepse e kishim edhe dilemën e kisha në disa vende quhet edhe dita e gjuhëve të shenjave. Apo të themi, a janë disa si lloj dialekte, apo si shkon kjo? Ne kemi këtu gjuha shenjave kosovare, që do më thonë gjuha shenjave kosovare jetojnë minoritetet ndryshme, ta përdorin gjuhën e vetë dhe në atonën, kështu që gjuhët janë të ndryshme. Të thotë ka edhe gjuhë në Kosovë janë, në Kosovë është e njëjtë. Dhe me cilin shtat tjetër në Evropian? Me Shqipni dalojmë shumë, me qenë se flasëm gjuhën e shenjave Shqipe, po du më thonë Shqip flasim, edhe ata po gjuha shenjave ka i dalon. Dhe të edhe në Shëba është ndryshe? Dhe atje, sidomos gjuha anglize është edhe në Amerikë, edhe në Australi, edhe në Angli, po i kanë gjuhën e vetë, ruinë gjuhën e tyre, kulturën e tyre. Kryemi të kultura, dhe thot, dhe si gjuhë i ka traditët, e ka kulturën, e ka integrimin, trega identitetin e vetë, krejt, gjuha shenjave kosovare, daton është e lasht me austro-hungareze, kështu që nuk ka kur farë problemi, nuk e kem të azume, po kem autohë në tonë. Dhe e keni të adaptuar, dhe thotë, si pas nevoja të. Gjuha fokusohet në sy, fokusohet në gjeste, fokusohet duket edhe në prekje, dhe thotë për me prekje. Gjuha shenjave është vizuale, çka shihet me si, po. Çka shihet me si, me daktile më shumë pak e përdorim, po gjithmonë me sheja. Kur thojmë të kryetari, pa marë parasysh e dim kush është kryetar, përdorim kryetari me inicialet kryetarës, për shembull emnit, ose një shej, muzeju apo diçka tjetër krejt me sheja jonë, jo me daktilim. Daktilim e përdorëm vetëm emnin bi emnin. Disa prej fakteve interesante për gjuhën e shenjave është që nuk është e vështirë të mësohet ashtu si që mendojnë. Si çdo gjuhë tjetër. A është e vështirë apo nuk është e vështirë? Është me nivele shkon edhe kjo. Edhe gjuhë e shenjave është me nivele. Për shembull, unë e kum ditë gjuhën e shenjave, kum pas prap trajnime 3 vjeqare. Edhe jam akreditu. Dhe si jemi me trajnime këtu në Kosovë? Tash drejtën them, donatore kemi pas finlandezët me Ministrinë e Arsimit. Kështu që 16 interpret krejt Kosovën jemi. Komuniteti i shurët është shumë i madhë, kërkesat jenë shumë të mëdhoja. Zyrtarizimi gjuhës shenjave bënë Kosovë 2010. Shërbimet kryhen pej qeverisë, kurse terminet jenë shumë, presin shumë gjatë në termine për ne shërbim gjuhës shenjë. Po, integrimi i komunitetit, i personave të këti komunitetin në institucione publike, në qoftë dhe RTK, qoftë dhe gjitha institucione tjera, edhe private, sa është i kënaqshëm? Shumë, numër shumë i vogël është. Si do mos krejt shkaku i komunikimit. Dhe më thonë, komuniteti i shortë krynë në shkollën fillore dhe të mesme prapë leximin nuk tha një. Prapë jeti diskriminum, shkako këta përdore vetëm gjuhë në shenjeve, jo të shkru me të ledzume, si në Evropë për shemëll që të janë të edukum. Se shkako në nuk kem kuadra në shkolla tona, po mundohme me Ministrinë e Arsimit, kemi fillu me dhe asistenta. Presim presim atë tutje pe instruktorave dhe pe asistentave, shka do tjetë tutje që më mujtë një mësim dhënë së më konë vetë personi shortë. Pa u eduku, arsi mu personi shortë, më konë mësus në shkollën, qendrën burimore është këgja fështirë. Dhe me qendra burimore si jemi?
Një qendër burimore kemë, ato në Prizren, gjithë në zonësat e Kosovës atje vjojnë mësimin, o shkolla filore dhe mesme. Mos harrojmë edhe Qerdhja është, po Qerdhja është pak ma problem se na pej Prishtine nuk mujmë mi dërgo se pej Gjakove. Dhe thot tje në dhëtem gjatë. Dhe ke, ka kërkesa dhe thot pe juve si... Po ka kërkesa, po sidomos kjo gjithë përfshirja është bo në Kosovë, po është bo shumë gabimisht të komuniteti shortë. Pa pas qasjen gjithë shenja, personi shortë, nuk mundet më konë gjithë përfshirje me 20 nëzonsa, të them 30 nëzonsa që njënë që flasin, plus edhe mësim dhënë si nuk e një gjuhë në shenim, a i jetë dhe i person jetë i pashvillum. Dhe është premtu që do të bëhet, po jem të mundu, këto objekte në përse cilin komunë? Jem, po shumë ga dole jem të shku, shumë ga dole. A është moti kjo kërkesa, po? Moti. Shkolla i banë 75 vjetash qendra burimore. Që 75 vjetë gjenerat, mas gjenerat të veç. Po edhe që 75 vjetë mund të jemi që kërkohet që të kemi në përçdo komunë, diçka njajshë. Diçka, ose kuadrë të kemi, kuadrë, si dhe mos kuadrë, po t'ish kuadrë e fort në shkollën e Prizrenin, qendrën burimore, do t'i ndihmon këtu klasat e që i konë zonësa të shortë. Kisha dasht me ditë diçka të ligje, e di që një leqë ka qenë gati para 3 viteve, më ndë është këthy prej filimit, është ndë një analizë, është ndë një përparem. E ligje për afsin e kufizumët, po, i përgjithshëm, po, jemi pej 2016 të punuat leqë, halo, jemi, të shohmin që të mujna kanë thonë që do të matë edhe një punë të ri, të shohmin. Dhe në kështu si edicion dhe thotë kulturor, të artit, sa po munden të përfshihen në kultur, në art, të themi kështu? Komuniteti short, shumë pak. Dhe me qenë se kem talenta shumë të mdhej që edhe në art, edhe në vizatime në ndryshme, po shumë pak. Rukje, cilat janë ato barierat, cilat po e të ngu? Gjuashenjëm, gjithmonë gjuashenjëm. Dhe të duhet, jo vetëm komuniteti, po duhet edhe ne gjithë tjertë t'jemi të aftësin paksa, po. Sidomos familja, pa tjetër duhet të një gjurë në shenja. Mas pori nisëm pej familjes, dhe tani të dollëm të shkolla. Ki familje 99% besoj që asë njëse një gjurë në shenja. Gjurë në shenja të komunitetit, jo ato bazike, për në kur ta kërkon një ujë ose një diçka. Probleme ma i madhë është të familje. Me ta fëmi shumë pak zhvillohen edhe që kanë potencial të madhë. E shumë e ku fëmit e short lindin familjet short, jenë shumë ma zhvillohen. Sa ta në mrenan familje përdorin gjurë në shenja. Nërsa tek familje që... Tek familje që ndëgjojnë, për shemull krejnë dëgjojnë, një fëmi është e short, a i shumë problema është për ta. Jetë si i humbur. Dhe thotë familja duhet të ketë atë vullnetin? Vullnetin, ta mësoj gjuhën e shenjave, si që do unë e shoh që për shumë fëmi që një... Pa, jo vjen nevoj primare, po, primare, shoh që çdo herë shoh prind insistojnë fëmin e vetë që njën e që fulli me qumë kurse, gjuhës angleze ose kurse, a fëmin e vetë e ka të shurët aty dhe nuk e mësoj gjuhën e shenjave. Unë bja keqë shurkje shumë, dhe dashtë të me shënu këtë ditë, e di që e përmende para prakisht para se të hymë këto që do tjetë edhe java. Java ndërkomtore, sot është dita ndërkomtore gjuhës shenjave, java për 23 dhe 27 është java ndërkomtore të shumët. Dhe disa prej aktiviteteve që do të shumë? Kemë disa aktivitete, kemë takime me qeverinë, është një punëtori me qeverinë për ligjën e gjuhës shenjave, që për regulorës dojna me bëllegjë, me avansu. Rukje, falënderit për kohën që ndodhe. Falënderit edhe juve. Dhe shpresojmë që do të takohemi edhe në rastet tjera. Falënderit. Falënderit. Muzeu i Komunës Mitrovicës e Jugu dhe të mba javën e trashëgimis kulturore evropiane me temën rrugtime, rjetet dhe ndërlidjet nga 24 deri më 27 shtator. Për të shpalosur programin e kësa jave, në studio kemi Nora Prekazin, drejtoreshe e Muzeu të Mitrovicës. Nora, mirë se na erdhe. Mirë se i zjetë Ardiana. E përmenda që programin dhe të shpalosim, po para se me shpalos programin, këtu i pashë që e keni një prej ditve lansimin e narrativave në alfabetin Braille, si dhe lansimin narrativave muzeale në gjuhën e shenjave, dhe sot është dita dhe të ndërkomtare gjuhës shenjave, është rasi apo nuk është rasi, këtu po e lëmë, po më trego, është ndë një iniciativë,
që në për muzet futen të të këto me aftësit kufizuar atë temi. Fatkesisht nuk është iniciativë shtetërore, po ka qenë ma te për si një fokus që e kemi pas në asë i muze. Do me thonë, në se cilin vete bojmë një agendë vjetore, një program që kemi qef me shpalos, e nga viti i kalum, do me thonë, viti 2023, kemi para pa gjithë përfshirjen e komunitetet marginalizume. Edhe po e them që jam shumë e lumtur që po rastisën këtë javë, për shkak se ne këtë javë po e festojmë javën e trashëgimisë evropiane. Edhe është në të njëjtën kohë edhe java. Po janë gjanat e bukura lidhën vetë dhe copëzat e mozaikut bin aty ku duan, kështu që këtë javë kemi dy çase të reja, kështu që jemi. Do të përmendet që nuk është shtetërore. Çfarë mbështetje keni pasi muze me këtë? Me këtë vullnet. E bukra e kësaj është si kjo javë ka këtë emër, do me thonë rrugtimet, rjetet, në lidhjet. Kështu si muze jemi, muze që mundohemi me qenë shumë të hapun, kështu jemi zhvillu, do me thonë ka shumë vite që bojmë bashkëpunimet të ndryshme, me rjetet të ndryshme, rastin e përkëthimit alfabetin gjuhën në alfabetin Braille, e kemi bo me rjetin e muzeve balkanik, me një përkraje që nga ka një apata, ndërsa përkëthimin e narrativave muzeale në gjutë shenjave kemi bënë bashkëpunim me Festivalin e Letërsi Zana. Gjithë java është kështu. Kjo kohë më parë, se kërkan këto përkëthime dhe këto kërkojnë. Do me thonë, kjo është program vjetor që na e pregadisim, po zakonisht kemi qef me jep kështu një program që ka gjithë përfshirje, me që si muze brenda këti viti kemi hap 6 ekspozitat përkoshme, kemi dasht me sheju këtë javë, të e pas parasysh grupmoshat të ndryshme dhe komunitetet të ndryshme, mi u e apë qasje. Osh dosh pregaditje, osh dosh kështu lidhje me bo me misë tonë, me ojqët të ndryshme, për me artë e kjo agendë, po ndihemi mirë, do me thonë një nxana të vuda, po të mua. Si gazetare, nuk i një kërku ndihmë shtetërore, apo është bë ma shpejt, apo si ka qenë planifikimi që nuk është shteti i përfshirë? Planifikimi shtetërore, do me thonë, muzeu nuk ka konto private, na jemi njësi varëse e drejtorisë për kulturini dhe sport, do me thonë, mbështetja që japët muzeut është në dy linja që zakonisht nuk korespondon edhe në gjithë programin që muzeu duhet aprodhoj. Do me thonë, kjo është një problem që e kemi gjithë muzejt e Kosovës, që i kemi mjetet e kufizume, sidomos kur ke nevoj dhe kur ke synim me qenë ma i hapur, ma pram publikut dhe audiencës dhe komunitetit, do me thonë, jo gjithë herë mundet me korespondu që me unë bështet nga shtetin, nga komuna jo në këtë rast, nuk është që s'ka bashkëpunim, po në anën tjetër unë menoj që gjitha institucionet duhet gjenë dhe mënyrë alternative, do me thonë kreativitetis ka kufi, na kemi shumë meq, kemi shumë organizata kulturore cilat bashkëveprojnë me neve, do me thonë na ju japim shumë shpes hapsinë në papages, e në këtë rast kemi bashkëpunim me disa organizata në këtë javë, është organizata Bonevet, do me thonë cilë po vinë me një punëtëri, që është trashëgimia dhe inovacioni, do me thonë, ata kanë apliku në komunë, komuna ka përkro në idetë për bashkë që po përsojështë. Edhe është gjitha grupë moshat, apo për vetë për të veçlipa? Në se cilin aktivitetet kemi nga një grupë mosh, se fillum kështu... Po, mire, jemi të lujtë me javën. Filon me përfëmi, me program edukativ përfëmi në ekspozitën e fundit që i kemi hapë, që është Gurët e Mitrovicës ose Heavy Metals, një ekspozit tematike, ku fëmive ju apët mundësia me prodhu kartolina të inspiruan nga Mineralet e Mitrovicës. Pasaj vazhdojnë me Wikimedianët në gjuhën Shqipe, do me thonë ku profesionistë të ndryshëm, historian, gjutarë të ndryshëm vinë të shkruajnë për Mitrovicën dhe trashëgiminë kulturore. Vazhdojnë programi për komunitetin e të verëpërve, do me thonë kjo është në bashkëpunim me disa palë, për kraën nga rjeti muzeve balkanik, menagjot nga Fondacioni dhe Metra dhe Muzeu, por në bashkëpunim me shoqatën e të verëpërve në Prishtin dhe me shkollën e të verëpërve që është Gjelatin Teta në Pej. Një ditë punëtori dhe lansimi i dy guidave për të verëpër që është një në gjuhë Shqipe, një në gjuhë Sërbe, do me thonë është një moment i rëndësishëm për neve. Për të këtyre dy guidave kemi arrit të shenjëzojmë edhe gjitha ekspozitat, do me thonë me një përmbledhjet narrativave se qëfar koleksioni i ka Muzeu i Mitrovicës, edhe kjo është në alfabetin Braille. Pasaj një punëtori organizohet në bashkëpunim me shkollën, do me thonë do tjetë punëtori ku në zonësit e kësoj shkollë do të inspirohen të riprodhojnë diçka nga artefaktet tona. Dhe mbyllët me ndatën 27 me dy momentume, do me thonë është lansimi i muzeu dhe narrativave muzeale në gjuhën e shenjave, edhe këta kemi arrit me një bashkëpunim tjetër, edhe mbyllët me këtë punëtorin që e bojmë së bashku me Bonevet, që i dedikohet fëmive më të rritur.
për shkak të punës që do të jetë, aty do të kemi mundësi të riprodhojmë fotografitë vjetrat Mitrovicës në Dru. Do me thonë është një qasje e re që po mundohem të lidhim të vjetrën, po gjithësit jemi koherent. Jemi me një epokë shumë distale, ku do me thonë inteligenca artificiale është tash aja dhe zhëja e gjithë gjëhe. Po, na po mundohemi që t'japim program që t'jetë atraktiv, njëtë në ku të jetë edukus, edhe të përqonë dhe të korespodonë me këto që orësot. Do me thonë, kjo është një aftësi që e kemi arrit në vitet të tana që bashkëpunojmë. Do me thonë, edhe unë po e besoj që kjo, si thuhet anglisht, është win-win, fitus-fitus, jemi të gjitha paltë, po ma e mira është që po i mundësojmë qasje, do me thonë, për moshave të ndryshme dhe komuniteteve të ndryshme, për këtë jemi krenuar dhe po ndihemi të përullën që kemi arrit me sillën këtë moment. Ditë më parë ne kemi përmend që Wikimediane do të jenë në muze dhe do të shkruajnë tregime, themi kështu që do të vendosen në Wikipedia. Tregoj, është filluar ndonjë punim, është bërë diçka, janë lokalitetet, janë gjet apo? Na jemi që rreth 2 muaj në komunikim, domethënë me ekipin e tyre, kemi gjetë burimet, e kemi përgatitur këtë punëtori, po ajo do të zhvillohet atdit aty tek ne në muze. Ku do të vinë ekspertë të ndryshëm dhe të shkruajnë për Mitrovicën, janë qitë disa pika prioritare, do me thonë pika e parë është të shkruajnë për muzeun, që ta pasurojmë atë linkun se si shpjegohet muzeu i Mitrovicës në Wikipedia, pasaj janë para pa monumentet e trashëgimis, edhe së fundmi si risi, jemi buqëset me shumë festivale, do me thonë është pasi një mundësi e mirë të promovonë dhe festivalet cilat janë duke zonë pjesë në qytetin e Mitrovicës në për mujtë ndryshëm. Dhe infrastrukturën, si e ka muzeu? E kjo është pika e brishtë momentale, do me thonë gjithë kjo pjesë atjetër po shkonë bukur, po këto pjesë cilat janë, do me thonë, vendime matë mdoa, në këtu jemi në pritje. Ka premtime që së shpejti, do me thonë, komuna duhe shpa si se litë përheshme objektin e armatës, si se litë përheshme të muzeet Mitrovicës. Janë dhe a disa mjetë për një renovem. Po në anën tjetër jemi të pa mundësi në bashkëpunim, do me thonë, edhe qëndrorë dhe lokal, me që muzet lypin i bugjet kanë kosto. Do me thonë, një ekspozitë të thjesht, një aktivitet të thjesht, ka kosto e le të konceptohet një objekti të anë të kthehet për një institucion. Do me thonë, kjo është diçka që unë kam hierarki, edhe unë pres për krajen të akem prej niveleve cilat janë në komunë, pasaj edhe në shtetë. Interesim ka, do me thonë njemi të e pa që ka interesim, po kështu ndo njëherë gjanat në shtetë nuk dohin atë shpesa kemi dëshirë, po si do qoftë në anën tjetër po mundohemi me sjellë sa ma te për aktivitet dhe program që të mbushët vakumi asaj se si është gjendja fizike, procedurave që do të kërë. Letë jetë gjendja edukuse, letë vazhdoj, do me thonë, letë jetë dinamike. Këtë po mundohem e bo. Dhe ne po e mbushim të kësa po presim, a fi vjenë kështu. Unë po e përshë kjo po. Një anë është ashtu. Dhe të kemi edhe 3 muaj dhe në fund vitit dhe me sigurit do të ketë edhe aktivitete tjera. Keni planifiku kështu si drejtoresht me sigurit si menagjere, më nga tregu. Ka fesat që janë fesat zyrtare, cilat i shejojmë, po në anën tjetër e kemi edhe një ekspozit radhës cilën jemi kështu në pritje të afilojmë si proces, quhet një jetë në fije të Gajtanit, edhe të ditë etikohet gjitha veshjeve të cilat janë të sipërme, veshje të jashme, do me thonë jelek, mintan, dolame, që është edhe një loj ekspozite etnologike, po edhe gjinore. Do me thonë, jemi i vedishëm që kryesisht tekstilet të kneon prodhu për i grave, e po dojmë e trajtu kështu me disa aspekte. Kjo ekspozit është për krapi Ministrisë Kulturës, po kemi qef me shpalose dhe diversitetin kulturor të Mitrovicës në këto veshje, po edhe të aflasim atë procesin e krijimit të një copëze të veshjes, cila ka shumë punë, ka shumë simbolik, shumë ornamentik, shumë besime në takë, shto që kjo do tjetë ka fund viti edhe që se si festat cilat shijuan me koncertet të ndryshme klasike, edhe po shpresojmë vitin tjetër renovimi dhe pas taj vazhdojmë. Dhe ne shpresojmë e urojmë që të bëhen gjitha këto, sa më shpejt këto procedura dhe të kalojnë. Nora, falënderit shumë për kohën që ndave, na erdhën nga Mitrovica për këto informacione dhe fillimisht kjo javë në të shkonë si duket, si duhet dhe mandi takohemi me projektit e radhës. Është kënaqësi të jem prezent, kryesisht e për krani, krejt atë që ka zhvillojmë ne dhe ju falënderojmë shumë, po shpesh herë ndodhë që të jem online, shtu si kësa herë, pëndina shumë mirë për balë jush. Falënderit, Nora, shumë. Falënderit edhe juve.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka vizituar pavionin e Kosovës në Bienalen e Venedikut dhe sipas njoftimit nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, ai shoqërohej nga këshilltarja e lartë e Ministrit të Kulturës Hajrullah Çeku, Nora Arapi Krasniqi dhe ambasadorja e Kosovës në Itali, Nita Shala. Instalacioni skulptoror heshtjet kumbuese të metalit dhe lëkurës nga Dorontin Kastrati, që ka fituar njërin nga çmimet kryesore të kësaj bienale, ka për fokus gratë në ekonominë e periudhës së tranzicionit dhe trajton punën e feminizuar, pa barazit në vendin e punës, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit në Facebook. Tutje në njoftim thuhet se pavioni i Kosovës në Bienalen e Venedikut mund të vizitohet deri më 24 nëntor. Instituti Albanologjik i Prishtinës ka zgjedhur në Imberishën ushtrues detyre të drejtorit. Këtë ka bërë të ditur instituti përmes një njoftimi në faqen zyrtare në Facebook, ku edhe thuhet se Berisha është bashkëpunëtor i lartë shkencor në këtë institut nga viti 2008 në degën e gjuhësisë. Ai ka qenë i angazhuar si asistent dhe ligjërues në Fakultetin e Edukimit në Universitetin e Prishtinës dhe në Fakultetin e Filologjisë të Universitetit të Prizrenit. Veprimtaria e tij shkencore dhe arsimore numëron 7 libra të botuar, 75 njësi bibliografike, studime, trajtesa, artikuj, recensione e të tjera, thuhet në njoftim. Arkeologjia po trajtohet me prioritet dhe për plot punë po zhvillohen në gjithë vendin, ka shkruar në një postim në Facebook Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Hajrullah Çeku. Në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po trajtohet lokaliteti arkeologjik në Dresnik. Këti lokaliteti te e të rëndësishëm përveç mbrojtjes, përmes konservimit profesional, po i shtojmë edhe planin e menaxhimit, planin e qasjes dhe prezantimin në mënyrë që të jetë atraktiv për vizitor dhe në shërbim të turizmit të zonës, shkruan Çeku. Ministri i Kulturës theksoi se kjo është një mënyrë se si trashëgimia kulturore mund të rrisë ekonominë lokale, duke shndërruar këtë hapësirë për plot histori në destinacionin kulturor e turistik të vendit. Mbrëm në Palatin e Kulturës, Asim Vokshi në Gjakov, ka filluar festivali teatrove Gjakovart, ku dhe të marim pjesë 6 trupa teatrale nga Kosova, Shqipria dhe Macedonia e Veriut. Në një intervist për programin Mirëmëngjesi Kosovë në RTK, përgjecia për media e këti festivali Ylka Lota ka përdëditur se ky festival do të zgjas deri më 27 shtator. Festivali ka filluar me shfaqen e trupës teatrale të Tetovës, Dredhit e Patukut, në regji të Kushtrin Bekteshit, derisa pjesë e festivalit do të jenë edhe trupa teatrale Integra nga Prishtina, Teatri Adriana nga Feriza i Teatri Anton Zakoçajupi nga Korça, Teatri i Qytetit të Gjilani dhe Teatri Bekim Femiu nga Prizreni. Shkues të nderuar, këtu po e përfundoj magazinën e sotme të Art Kultur. Miru pafshim nesër.